Me ushqim në sofër, por me shpirt të trishtuar, kështu do të apresin vitin e ri familjet që fëmijët i kanë emigrant. Tryezës e tyre të mbrëmjes së ndrimit të viteve do t'i mungojnë mbi të gjitha njerëzit. Kre stres jemi. Se? Një shë s'kemi fëmijët, s'ka kuptim as jetë as gjë. Edhe pa fëmijë nuk kalohet, s'ka kuptim as festas. E hongja, se pimja. Çfarë trishton? Ka pjesën e zemrës jashtë, gjithjen jashtë. Ne dy djem kemi, të dy kemi jashtë. Është brenga, është ajo që i me shoqe qanë, mursët me lotë po tishte, se kishte edhe fëmijë tu, thot, o, tashim gjithë bashku. Disa kanë mundësi të udhëtojnë jashtë, të tjerë edhe këtë vit, do t'ja urojnë vitin e ri fëmijëve nga ekrani i vogëlit celularit. Leta dhjem në ekonomia, unë jam invalid, me qaj, me pension invalidi? Sigurisht do të shkoj unë atje, se i kam largë. Prandaj, të gjitha apelojnë vetëm për një gjë. Rinia të qëndrojmë në vendin e saj, se të gjithë fëmijët kanë ikur dhe mbetën me pleqë. Këto mesazhe zemre vinë së bashku me urimin për një vit të mbarë, shëndet plot edhe të begat për të gjithë ju. Nga Durrësi, gëzuar.